Sa Britania e Madhe është përfshirë nga debatet për qendrimin ose jo në Bashkimin Evropian, një deklaratë e sekretarit të drejtësisë ku përmendet Shqipëria është bërë objekt ironie nga kundërshtarët e tij. Michael Glove ishte shprehur se ky vend mund të marrë modelin shqiptar për sa I përket tregtisë nëse del nga Unioni. Në kryeqytetin Londër kanë nisur të vendosen billboarde me flamurin shqiptar në Pallatin Mbretëror Buckingham Palace. Mbështesit e qendrimit britanisë në Bashkimin Evropian shkruajnë se ata që mbështesin fushatën e daljes nga tregu I përbashkët duan që të jemi si Shqipëria. Seriozisht, Daily Mail kishte publikuar më herët edhe një artikull ku një gazetar shkruante nga Shqipëria duke ironizuar idenë e ministrit se Shqipëria mund merret si shembull për tu ndjekur, duke qenë zonë tregtisë lirë në kontinent, e pandikuar nga ndërhyrje nga tregtare.